Ish kryetari i gjykatës kushtetuese Enver Hasani në emisionin Debat Plus me Ermal Pandurin tha se partia që ka fituar në zgjedhje i ka dy mundësi për formimin e qeverisë. Do të me koni shumë arsye që kemë thoni në arsyetim, compelling reasons, arsye shumë të mëja për me arsyetue që pse i djajati, se ne aty s'kemë thoni atë 23, pritë të gjithë, a s'kemë thona për partia që ka kalu progun. A i po ashtu u shpresë se nëse kuvendi nuk mblidhet, atër nuk mund të shkohet në zgjedhje të reja. Së mundëm nga me thonë, shkohet në zgjedhje. Pse? Sepse për me shku në zgjedhje duhet me delegjitimue vetë vetën. Kuvendi duhet me delegjitimue vetë vetën. Si pas Hasanit, qeveria Haradinaj ka bërë shkelje kushtetuese kur ka emruar shefin e AKI-s. Madje, a i ka folur edhe për kërkesën e LDK-s për postin e presidentit, duke theksuar se LDK është rathuar disa herë, prandaj ka të drejtë morale kur e kërkon këtë post.